Natale o Poyana yemek yaparız. Nxënësit fitues të nivelit republikan të garave në kuadër të programit nacional për rinin nga komuna e Dragoshit, po qëndrojnë në Shqipëri për kombet kreative. Gjatë ditës së djeshme ata vizituan qytetin e vjetër të Durrësit, muzeun arkeologjik, amfiteatrin, shtetitorën dhe kalon e Durrësit. Nëpërmjet ciceroneve nxënësit u njoftuan për historikun dhe të veçantat e secilit vend që ata vizituan. Pas këtyre vizitave, nxënësit fitues zhvilluan aktivitetet e lira, që kryesisht kishin të bënin me lojra sportive dhe socializim. Janë gjithsej 211 nxënës fitues të këtyre garave nga 29 komuna të Kosovës, vetëm për klasat e 10-ta, 11-ta dhe 12-ta. Gjatë gjithë kohës së qëndrimit, nxënësit janë nën përkujdesje të stafit mjekësor, policisë së shtetit të Shqipërisë, si dhe stafit të koordinatorit nacional për kulturë, rini dhe sport, ka thënë drejtori i arsimit në Dragash, Vloran Cenaj. Klikoni në agjencinë e lajmeve www.opoja.net.